Miqtë e mi, ju përshëndes nga fshati Simon. Është një nga 6 fshatrat më të bukur të Mirditës. Ka një lumë që rrjedh aty poshtë. Ai lumë e ka prodhuar këtë gjelbërim. Ai lumë ka prodhuar jetën. Ai lumë ka sjellë fshatin. Pra, banorët janë vendosur këtu para qindra vjetësh sepse ka pas lumë. E sot ky lumë do futet në tub. Sepse do ndërtohen HEC-e me tub, që do të thotë i gjithë lumi përfundon në një tub dhe ky tub shkarkon tek turbina. Kjo ka bërë që banorët të nisin një protestë. Protestën nuk e kanë nisë sot. Kanë 10 vite që në 2015-ën kur është bërë tenderi i parë për të dhënë me koncesion lumi që të futet në tub. E nga 2015 në 2025-ën banorët nuk e kanë ndalur protestën. Çështja është se kompania ka filluar dhe të punojë, pra të ka sjellë makinerit. Këto do t'i diskutojmë me ata banorë që mund ta gjejnë në fshat. Kuptohet? Natyra është fantastike, do duhet kishte bujtina, ne do duhet vinim në këtë fshat të diskutonim sa turistë erdhën. Këtë vit apo sa do vinë vitin tjetër. Çështja është se ne vim të diskutojmë a do mbeten më fshatar këtu po u mor uji? Pikëpyetje e madhe. Banor, faleminderit. Faleminderit që jeni me Ju përshëndesim mirëseardhjen. Faleminderit. Si quhet ky vendi këtu? Po, ki quhet fshati Simon. Po, po ky vendi ku jemi ne këtu? Këtu, veni është i Arte Ndona i themi në të katunit, kemi edhe kishën që kemi përballë nesh. Pra themi është vend i shenjtë. I shenjtë. Po bëjmë emision në një vend shenjtë. Po. Njëherë radhë parë, ju falenderoj tash edhe një herë. Për ardhjen edhe për të dhënë forcë si banor që mos të braktisim këtë vend të shenjtë, ki fshat tu që jemi përballë, a një parajsë i ditë. Ajo shkolla ty përballë nesh më tanë, Po, ka pas 380 nxënës. 380 nxënës, kur ka pasur 380? Ka 90 e para. Para Në 90. partinë e punës. Po, Sot, a braktis, nuk kemi asnjë qerdhe, asnjë ambulancë, as kurrisen. I kemi vit pas vitish, 34 vjet që bëhet demokracia uh 35, vinë pushtetarë, fal dreqit, me fjalën, për vota. Edhe një gojë, në tërë këtë hapësirë, në tërë këtë fshat, nuk ka arrit kush me ia dha një 5 lekëshe për mirëqenien e popullit. Pra kanë ardhur vetëm Vetëm për vota. Edhe për 4 vjet u staku ki ki vend. I shkoj në Recdec. Unë si jam të folë këtu para jush, ish kryetari. ish kryetari i partisë, po quj, bashkisë të Rrëshenit, tham zoti kryetar. Kur që me të dhënë dorën populli Simonit, e gjithë partisë socialiste, gjatë krejt socialista i në këtu, kjo zonë, edhe tash i ka fitue PD-ja, kjo zonë ja ka dhënë votat prap partisë socialiste, Edi Ramës, edhe asaj Ballukut, që kam qenë në ditë në Tiranë, Po, edhe e shite se kush ishte nuk e dija, e shite krejt nga kati 4 e kati 3, e na shite për turp më të modhin. E kuptoj. Që të gjithë ne që të qemë atë, u thamë policët, rrini qitë, ne nuk jena për me shkatru venin, ne kena ardhë me qa një hall, ne kena ardhë me qa si shatë në u bë. Ku kjo big shtetje, se tashti ajo firma, kanë kanë të firma, Shpërdhaza quhet firma? Shpërdhaza. Prit, i marrë krejtun. E, ton to demonstrata që kena bo në Bukmerë, në Rrëshenën, në Bjesht, dy herë, në Tirane, veç një herë që kam qenë në spital me Covid, se kam marrë pjesë, se me dhem shpirti për këtë vend që ta braktisim. Sa familje banojnë sot, babë, këtu? Sot janë 40 familje. Sot si banojnë qëtu, për shtu, se po shpërtëzimin e kanë krejt këtu. Sa kanë qenë para 90-ës këtu? Sa kanë qenë? Veç fisi jam 165 banor. Banor, vetëm Banor. fisi jot. Veç ku shejt pare ditë. Po total fshati? Fshati ka pas 960 shqip fshat. Tani, kjo firmë, të bëdallaj, që po lodhen me lëshu n'gjujt këtë popull të shkret, se edhe një kocë mishi nuk ja kanë pru asnjëherë për investim as për gja, ku e gjen këtë pikë shteti? Çka u met këtyne pushtetarëve pa shit, pa captue? Çfarë u thanë juve? Keni bërë ndonjëherë kontakt me këtë firmën? Ka bërë ndonjëherë dëgjesë? Nuk vjen mu taku me popullin firma. Po e ka me ligj që të bëjë dëgjesë publike. Po nuk ka ardhur, nuk ka ardhur, nuk vjen më, nuk nuk vjen ajo. Vetëm di me shpërdhosë SHPK. Ashtu e? Pra s'keni bërë asnjë dëgjesë publike fare fare? Jo, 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 jo. Nga gjithë banorët që jemi këtu. Jo, jo. Në mënyrë absolute. Po si ka marrë licencën a? Se duhet bënte dëgjesën pa të merrte licencën. Prit, tregoj unë tani. Në vitin 15, Po, 2015 në Po. zë licenca. i njeri nuk shkurti se ta ka një jetë tjetër se u si herë puna e jeta e tija, ishte në banor i joni, Aha. edhe ra me, me do burra kontakt, i ka mbledh një të maton, i ka mashtru në, në të formë, se u ka mushmenën. Vije vetën nga Rrësheni me foristrat edhe i kam të atë, e nuk i thash ti në shokëve të ishte pashku e froni tjeti e tjeti, po shi që bëjmë lidhët, bëjmë pak investim për atë rrugën maton. O, thonë mu, thonë anërësh, për që anërësh? Thonë ka firme më mbarujt, mos më thash, u kam thonë me të parin, që ju janë shokë mos nënë, si dishmitar, mos, hiku uj, hiku jeta, u kam thonë, me të parin. Edhe hiku uj, hiku jeta këtu ma, s'ka ma jetë këtu. Ajo ishte dëgjesa e famshme që i kanë bërë ata? Sa veta morën pjesë aty? 20 vet kanë qenë. 20 vet kanë qenë. Po jo me hep firma, vish, vish muhabete të lira që shimi të folin ashtu. A ke parasysh ti? Ju emrat na kanë thënë lëshoni firma për Jo më në të. pjesëmarrje. Për pjesëmarrje. Për pjesëmarrje, jo, jo për të ligjërue, jo për të ligjëru, kur të gjithë kjo zonë, që janë që ku janë të punu Po, fataroma, po. këtë kanë kanë i gishtuj në këtë lumë. Uj nga levi, nga levi, nuk Këtë kanë tu, se pos që ki lumë, as nga Shinor, as Narës, as Shtup, as Gushnen, as Beqiraj, as Simon, as Shpërdhaz, nuk ka pse të ekzistoje ma kush. Për që ka më shumë se 6 fshatra. Shtatë fshatra. 7 fshatra. Po, po ku gjeni, a braktis krejt. Po, që që i kap më poshtë, po. Ta kisha i dire më të përballë, do t'i bëja thirrje. Sikur ka qenë dikur të gërë baba në 46-ën, në këtë dresh plesh e plakash si kanë ngel. Kjo i skadër pushkatimi, o ti brase, o dhe e dorë në të fshatra, në këtë të bukurit natyre, që janë tonat. Ne ka falë zoten, na ka dhënë shnet, na ka dhënë familje të shnoshta, ti heq ato. Atë ujë si ti heq që nalë. Se ju thamë me bërni, shki ka tuni i Simorit i ka Shinorit, dikur ja këtu kojka, një 14 trimave që janë bërë në Shkodër. Nuk do të shojmë vetën që të shkojmë në gjakderdhje, po shki lumë, shki ujë nuk ka për të myllë Pa gjak. pa gjak. Po jo thamë me burni, unë jam një plak. Një plak, jo se nuk nga lënë menja, më dhem shpirti thash, me qenë me më thënë dikush, ai zotëria, a fut në luftë, ta mrejmë shta, e hek gjaketën, i thamë, si shka va ba, Nik Sokoli ka vu topin, Gjoksin. gjoksin topin. E, shtë dhe. Shta e ka qenë. Edhe, më dhem shpirti, janë qajnë burrat vjetër. Sot me disë Romë s'kam nën vetën që marrin, i jetojnë atje. Vetëm prej kesh qeverisjes, të fillu që ish i pari që rejnë dëshosh ushujnë, ato janë, janë me lidite e vetën, nuk më duj gjënë, e? Që ish ke Rama, ke Sala, ke Rama, e ke qitri, që ti, Përshëndetje. që nuk kanë pas mëshirën këtë popull, me zhvat, me captu, me përsha, të gjitha. Ju falenderoj se e Faleminderit. zgjata pak shumë, Faleminderit. Këto janë fjalë zemre dhe i, i fol nga zemra, po ta gërmojsh, kam prik se më shkujnë lot mu shti mati që. Ju falenderoj shumë për ardhjen. faleminderit. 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 po.